Në këtë edicion në Koha Jon do të ndiqni 6 viktima dhe 122 raste të reja nga Covid-19, 141 qytetar të shëruar. Edi Rama jep sinjalin nga Elbasani, ndryshime drastike në qeverinë e tij. 100 vjetori luftës së Vlorës, ceremoni soleme në sheshin e Flamurit. Editoriali gazetës Koha Jon, kryeministri Rama, koha për të ikur. Shifrat e rasteve të reja me koronavirus këtë të mërkur kanë pësuar një rritje të lehtë. Në 24 orët e fundit në vend u regjistruan 122 të infektuar në krahasim me 93 një ditë më parë. Gjithashtu i lartë mbetet edhe numri i pacientëve të shtruar në spitale ku në krahasim me dje u shëruan 3 më shumë. Janë 185 pacientë të shtruar, 22 në terapi intensive dhe 8 intubuar. Fatkeqësisht, u regjistruan dhe 6 viktima të reja si pasojë e koronavirusit, duke çuar në 269 numrin total. Në sheshin e Flamurit në qytetin e Vlorës mbrëmjen e sotme, po zhvillohet ceremonia shtetërore për 100 vjetorin e luftës së Vlorës. Në ceremoni marrin pjesë presidenti i Republikës Ilir Meta, kreu i Parlamentit Gramuz Ruçi, kryeministri Edi Rama dhe drejtues të institucioneve më të larta shtetërore. Në ceremoninë zyrtare, prefekti i Flamur Mamaj kërkoi që 3 shtatori, dita e fitores ndaj pushtuesve italian, të shpallet fesë kombëtare. Në fjalën e tij, kryeministri u shpreh se lufta e Vlorës është një nga luftrat më të veçanta të historisë së përbotshme për nga historia dhe përfundimi i saj. Edi Rama e dha sinjalin në Elbasan për ndryshime në qeveri, kur tha se kemi humbje votash në elektorat. Donë se rridhja masive votave vjen për shkak të kryeministrit, por duket se Rama ka vendosur të largojë shumë ministra për t'ju faturuar atyre të gjithë zemërimin e qytetarëve. Burimet të mirëbesuara tregojnë se kryeministri do të mbajë në kabinet vetëm Olta Xhaçkën, Ogerta Manastiliun, Erion Braçen, Arben Ahmetajin, Bledi Çuçin, Anila Dedajn dhe mundet edhe ministrin e Mbrëmshëm. Një emër që do të futet në kabinetin është edhe Zef Mazi, që shkon ministër i jashtëm. Mazi mbetet një nga personalitetet në fushën e diplomacisë. Sektorët më të goditur në aspektin ekonomik nga pandemia janë fasoneritë dhe turizmi. Ministra e Financave Anila Dedaj, gjatë një konference për shtyp me homologun e Kosovës Skënder Recica, deklaroi se për gjatë muajve maj qershor kanë humbur vendin e punës 87.000 persona. Të dy ministrat kanë rënë dakord për një marrëveshje punësimi me arsimin e së cilës do të firmosen në mbledhjen e 2 qeverive që do të mbahet në gjysmën e 2 të shtatorit. Përshtyj faktit që janë adresuar me paketa apo me ndihmën nëpërmjet një kredie sovrane me zero interes dhe me 100% të mbështetur nga me kolateral nga buxheti i shtetit, nuk do të amortizonte të gjithë nevojën e personave të larguar, të cilët sigurisht në momentet caktuara në fillim ishin më shumë. Ne kemi folur që periudhën më të parë ka marrë statistika e muajit maj qershor, ku numri i të larguarve në atë periudhë kohe arriti dhe në shifrën e 87.000 të larguarve. Partia Demokratike akuzoi pronarin e Report TV dhe shqiptarja.com Carlo Bolino se në 2 vitet e fundit ka përfituar $7.5 milion tendera fiktiv në bazë të skemave korruptive. Selia Blu zbardhi skemën e pretenduar se lekët e përfituar nga kompania Web Communication Develop në pronësi të Igli Xhelishit transferohet në llogaritë e biznesit Bolinos. Partia Demokratike thot se pas këtij skandali prej $2.5 milion tenderash fiktiv, në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit fshihet Carlo Bolino, pronari i kompanisë mediatike Report TV dhe shqiptarja.com. Ish deputeti Endriasa zbardhi skemën se si kompania Web Communication Developer ka marrë më shumë se 7.5 miliard lek tendera në 2 vitet e fundit dhe i ka shpërndarë ato në disa emra. Vetëm për periudhën 7 mujore, kompania në fjalë Web and Communication Development i ka transferuar kompanisë C7 Communication System 899 milion lek dhe kompanisë Media Content 52 milion lek. Nga të dhënat e qendrës kombëtare të regjistrimit, kompania C7 Communication System është në pronësi të MCTC SHPK ose Report TV i Carlo Bolino, ndërsa kompania Media Content është në pronësi të FFM Group SHPK, e cila është 80% në pronësi të Alba Maltezit, bashkëshortes së pronarit të Report TV Carlo Bolino.
Edi Rama u shfaqdje me busin e Skënderbeut pas vetes në një restorant luksoz në Elbasan, ku donë se I lodhur nga pushteti 8 vjeçar si kryeministër dhe nga karrikja pushtetare që nga viti 1988 përsëri tha se do të drejtoj për 4 vite të tjera Shqipërinë. Fjalimi I kryeministrit nën hije të bustit të heroit kombëtar nuk ishte asgjë historike dhe as kombëtare. Madje nuk ishte as politik dhe program, siç normalisht duhet të ketë në një fjalim të tillë. Ai ndër të tjera tha se dua vetëm 4 vite pushtet dhe kaq. Nuk tha se çfarë I duhen dhe pse shqiptarët duhet ta votojnë edhe një herë. Në 30 minuta retorik kryeministrore nuk u përmend asnjë bilanc dhe nuk u zon në gojë fare reformat. Pas dështimeve nuk bëhet fjalë të flitet, sepse rilindasit janë soi politikanëve që shkojnë vetëm nga fitoria në fitore, si dikur paraardhësit e Partisë së Punës. Pas 8 vitesh në pushtet, një kryeministër duhet të ketë guximin ta pranojë hapur pikat ku ka dështuar dhe nëse duhet, të thotë dhe emrat e atyre që ishin më të suksesshëm në serinë e dështimeve. Mirpo Edi Rama nuk ka dhënë kurrë llogari për gjithë detyrat e larta që ka mbajtur që nga viti 1998. Normalisht, nuk mund të prish rregullin që ka vendosur këto 22 vite. Kjo dhe nga fakti që Partia Socialiste është një grup politik pa mendje dhe pa gojë që nuk e kundërshton kurrë shefin. Kryeministri kërkoi 4 vite timonin, tepsin dhe të gjithë çfarë përbëjnë pushtetin qeverisës të këtij vendi. I pati këto 4 vite dhe nuk bëri asgjë. Përkundrazi, 4 vitet e fundit çdo gjë sillet rreth rilindjes, po ashtu dhe Ramës, që do të mbahen mend si qeverisja më e keqe që Shqipëria ka pasur 30 vitet e fundit. Dështimin e modelit rilindas alla Rama nuk është nevoja tua thot shqiptarve opozita. Katastrofa qeverisëse duket. Nuk është nevoja që as media të bëj bilance dhe përballje të premtimeve të pambajtura, sepse në 8 vite nuk gjen asnjë premtim të mbajtur. Llogaritë e dështimit fare mirë qytetarët shqiptar mund t'i bëjnë vetë. Le të shohin xhepat e zbrasur që kjo qeveri u ala me reformat e saj. Le të shohin sa prej familjarëve, vajzave, djemve dhe rrethit të tyre shoqëror janë arratisur këto 8 vite duke ikur nga vendi dha dheu që nuk I mban, por I përzë. Le të shohin edhe deputetët, ministra, drejtor dhe të gjithë pinjollët e rilindjes që me arrogancë dhe futullëk I tregojnë kësaj shoqërie të varfër vilat luksoze, makinat e shtrenjta dhe lekët e vjedhur nga korrupsioni. Pasi të kem parë se si tallet një grup njerëzish me para dhe të ardhmen e tyre, do ta kuptojnë se pse I duhet Edi Ramës mandati I tretë. Kuptohet që nuk I duhet për shqiptarët dhe as për ta çuar para këtë vend. I duhet për të vijuar të bëjë atë që bëri këto 8 vite, koncesione, korrupsion, shkatërim të institucioneve dhe vrasje të demokracisë. E vërteta mbetet se Edi Rama do të pësoj humbjen më të madhe si drejtues I PS-s. Bile do të rrëzoj këtë forcë politike të tjetërsuar, sa humbja do të jetë më e keqe në historinë e Partisë Socialiste. Madje, edhe më keq se sa përfundoi Partia Demokratike në zgjedhjet e qershorit 2017. Nuk ka asnjë shans që të marrë mandatin e tretë Edi Rama dhe për këtë do të jetë përqindja e jashtëzakonshme në votimet në prill të vitit 2021, e cila do ta rrëzojë rilindjen. Edi Rama ka një udhë të pashkelur ndonjëherë për të. Ajo është të jap dorëheqjen në prill të vitit 2021. Edi Rama u shfaqdje me busin e Skënderbeut pas vetes në një restorant luksoz në Elbasan, ku donë se I lodhur nga pushteti 8 vjeçar si kryeministër dhe nga karrikja pushtetare që nga viti 1988 përsëri tha se do të drejtoj për 4 vite të tjera Shqipërinë. Fjalimi I kryeministrit nën hije të bustit të heroit kombëtar nuk ishte asgjë historike dhe as kombëtare. Madje nuk ishte as politik dhe program, siç normalisht duhet të ketë në një fjalim të tillë. Ai ndër të tjera tha se dua vetëm 4 vite pushtet dhe kaq. Nuk tha se çfarë I duhen dhe pse shqiptarët duhet ta votojnë edhe një herë. Në 30 minuta retorik kryeministrore nuk u përmend asnjë bilanc dhe nuk u zon në gojë fare reformat. Pas dështimeve nuk bëhet fjalë të flitet, sepse rilindasit janë soi politikanëve që shkojnë vetëm nga fitoria në fitore, si dikur paraardhësit e Partisë së Punës. Pas 8 vitesh në pushtet, një kryeministër duhet të ketë guximin ta pranojë hapur pikat ku ka dështuar dhe nëse duhet, të thotë dhe emrat e atyre që ishin më të suksesshëm në serinë e dështimeve.
Mirë po Edi Rama nuk ka dhënë kur llogari për gjithë detyrat e larta që ka mbajtur që nga viti 1998. Normalisht, nuk mund të prish rregullin që ka vendosur këto 22 vite. Kjo dhe nga fakti që Partia Socialiste është një grup politik pa mendje dhe pa gojë që nuk e kundërshton kur shefin. Kryeministri kërkoi 4 vite timonin, tepsin dhe të gjithë çfarë përbëjnë pushtetin qeverisës të këtij vendi. I pati këto 4 vite dhe nuk bëri asgjë. Përkundrazi, 4 vitet e fundit çdo gjë sidhet rreth rilindjes, po ashtu dhe Ramës që do të mbahen mend si qeverisja më e keqe që Shqipëria ka pasur 30 vitet e fundit. Dështimin e modelit rilindas alla Rama nuk është nevoja tua thot shqiptarve opozita, katastrofa qeverisëse duket. Nuk është nevoja që as media të bëj bilance dhe përballje të premtimeve të pambajtura, sepse në 8 vite nuk gjen asnjë premtim të mbajtur. Llogaritë e dështimit fare mirë qytetarët shqiptar mund t'i bëjnë vetë. Le të shohin xhepat e zbrasur që kjo qeveri u ala me reformat e saj. Le të shohin sa prej familjarëve, vajzave, djemve dhe rrethit të tyre shoqëror janë arratisur këto 8 vite duke ikur nga vendi dha dheu që nuk i mban, por i përze. Le të shohin edhe deputetët, ministra, drejtor dhe të gjithë pinjollët e rilindjes që me arrogancë dhe fudullëk i tregojnë kësaj shoqërie të varfër vilat luksoze, makinat e shtrenjta dhe lekët e vjedhur nga korrupsioni. Pasi të kem parë se si tallet një grup njerëzish me para dhe të ardhmen e tyre, do ta kuptojnë se përse i duhet Edi Ramës mandati i tretë. Kuptohet që nuk i duhet për shqiptarët dhe as për ta çuar para këtë vend. I duhet për të vijuar të bëjë atë që bëri këto 8 vite, koncesione, korrupsion, shkatërim të institucioneve dhe vrasje të demokracisë. E vërteta mbetet se Edi Rama do të pësoj humbjen më të madhe si drejtuesi i PS-s. Bile do të rrëzoj këtë forcë politike të tjetërsuar, sa humbja do të jetë më e keqe në historinë e Partisë Socialiste. Madje, edhe më keq se sa përfundoi Partia Demokratike në zgjedhjet e qershorit 2017. Nuk ka asnjë shans që të marrë mandatin e tretë Edi Rama dhe për këtë do të jetë përqindja e jashtëzakonshme në votimet në prill të vitit 2021, e cila do ta rrëzojë rilindjen. Edi Rama ka një udhë të pashkelur ndonjëherë për të. Ajo është të jap dorëheqjen në prill të vitit 2021.